vajza, bravo. Oke, atëre... Jemi në Vajza, Korçë, në Korçë. në fshatin Porodinë. Kemi dëgjuar fshatin Porodinë. Edhe Korçën, fjali, Korçën kjo. Se Korçë është kjo, mo? Po, ja, metropolia, oke, bukur. Atëre, qa thot Gjaxhi, mo? Ka ndërtuar 2013? Një sekund, ta sasjaroj unë. Po që se s'janë në të rezistor... Jo, për e ta sasjaroj unë ty, vajza, që ta kuptonë dhe juve. Gjaxhua ka pasur një shtëpi, që këtu është problemi, në fshatin Porodinë. Që për të gjosh filmin për shumë i Tetin në Bronx, Porodina, ka mbi emër atje, Qemal Porodina, është aji që, më thënë, është Robert Renika, që bën qymyrin, është nga fshati Porodin, pra njifet si fshat që Ka këtu dhe në për filma. Bravo. Mi po Gjaxhi kishte një shtëpi të vjetër që para 90-ës në atë kohë, më thënë, 73 vjetës Gjaxhi aty që jeton. Pas 90-ës, bëri një shtëpi të re. Ja legalizuan këtë. Në rregull, ja dhan kartrat. Qa do Gjaxhi prap tani? Shtëpisë të vjetër, thot s'kem... Ja, thot, për shpinë e vjetër, është para 90-ës, ta ajo dha. Ne legalizojmë to pa leje. Ato që janë dhënë me leje në... Ato të 90-ës... Komiteti qendror. Ore, tha, po... Ja, po të shishiko, tha. Ti mendon, tha, se ke këtë... Gjaxhi, fshat, po jo, tha. Shëmbe, ndërtoje pa leje, që ta legalizojmë ka fillim. Bravo, pra fshati Porodinë nuk ekziston gjikundi në kadastrën e Korçës. S'ka letrat, jo. Se ata mendoj që janë nga Porodina. Dojgji Gjermani më letrat e Porodinës, dojgji në operacionin e dimrit. Jo, si dojgji Gjermani. Nuk i dojgji Gjermani. Dojgji fshatin, po letrat i mbajti këtu. I mbajti këtu Gjermani. Edhe e paj, u doj fshati po. Letrat lero, a tha se... Se ne qa bëm, përtonim digji fshatim, dojgjim letrat. I dojgjim letrat. O, zot, shfar vëndi. Pra, atë... të turkut, që ja ka dhënë... Qitapet. Jo, po, qitapet, mire ke. Me imzan. Tapit e turkut, ta si njofi. A ka gjenë me gisht edhe gjehen, jo këto me... O, zot sharbeni jemi. Ne jemi? Me tik mëndja, pa qa thuma. Si tik mëndja këtu. Po këtu njerëzit vinë për të relaksu, moj vaj. Kjo është bërë si ligja. E di për që vinë njerëzit tu? Për efektin laksativ. E di që të më thënë laksativ? E di që të thot laksativ? Jo. Nuk Gentian e di? Ne e dim. Shpjegoja vajtës. është momenti kur ti lirohesh. Ke një moment që... Më dhe një ke i e këshu, tak me qënë dhe i një këtu edhe... Ndijeni pak. Miqtë të Stopit, përshëndetje. Kemi udhëtuar sot drejt fshatit Porodin, rreth 6 kilometra larg nga qyteti i Korçës, dhe do të hyjmë në shtëpinë e Zotit Rushit Myrtollari. Si jeni? Mirë. Si e zonja? Zoti Rushit, ju keni drejtuar në Stop një ankesë lidhur me pronën tuaj. Prej sa vitesh jetoni këtu? Unë jetoj që u bëra 73 vjet në këtë pronë të pleqve. Ishim një pronë e vjetër, më 2013 bëra shpite aplikova, këtu erdhë matë vetëm shpitereja, ato nuk u kemi neve kadastrë, më thanë, shumë thanë. I aplikova edhe ato 100.000 leka, erdhë matë në majtë 24-ës. Për objektin e ri të ndërtuar në vitin 2013, Zoti Rushit është pajisur me leje legalizimi, e përsa i përket objektit të vjetër dhe parcelës në të cilën është vendosur, nga përgjigja e kthyer në vitin 2021 nga Drejtoria e Kadastrës Korçë, thuhet se qytetari nuk disponon asnjë dokument ligjor pronësie. Për fshatin Porodin nuk rezulton lista 001 e trojeve dhe shtëpive. Dhe për këtë arsye, do të vazhdojë procedura e shtëpisë së vjetër nëpërmjet procedurës së legalizimit, apo jo? Po. Kur ka qenë përgjigja e fundit? Përgjigja e fundit ja kështu më thanë mua. Pas 2 muaj të t'i marqë. Ka qenë përgjigja me gojë, apo? Me gojë. Të t'i marqë. Iq. Unë jam 73 vjetë. Kur të pajisa më unë me certifikat? Kur të vdes të ashi? Se në drejt vdekës jemi. Ndërkohë, ju me kë jetoni këtu? Unë me grua kërkoj një zgjidhje nga emisioni Stop. Pra, ky ishte Gjaxhi 73 vjetë, që banoj këtu, dhe janë shtëpit, vajtëm në Kadalstrën Korçë. E pas 91 që tha, ju a kemi dhe në certifikatën. Ato para 90-ës... Po, që të bëjmë?
Koqa në 91 është themeluar si qytet. Po jo bre, si shtë bëshë, pasaj edhe varet se punojmë me bloqe, tha, se si na e purtë drejtori. E kemi marrë Porodinën në 2024, jemi duke punuar. Po Porodina Po Porodina është think tank, e di kush është think tank? Komuna më e madhe në Kinë, me 480 milion banor. A ti sa është Porodina, moj vajzë? Duhet bësh 2 herë karburant tek sa kalon Porodina. Paris-Dakar është ajo gara e makinave që në shkretir, e bo me mushe karburanti. Porodinën duhet 2. Nuk e ke ide si është. Me oaze, me male. Po jo më dhe duhet pushosh se lodhësh duke i dhënë Porodin. Bravo. Duke ecur në për Porodin. Me në Porodina, këpëton. Porodina. Porodina 5 shpi. 5 shkreta Porodin. Digjeni. Prej 2 vitesh qytetari ende nuk ka marrë një përgjigje përfundimtare përsa i përket gjithë procedurës së parcelës dhe 2 ndërtesave. Për këtë arsye ne do drejtohemi në Drejtorinë e Kadastrës së Korçës. Atëherë nga verifikimet që kemi bërë në institucion, rezulton që zoti Myrtollari është pajisur me një vendim legalizimi për objektin të cilin ka ndërtuar pas vitit 1901. Qytetari ka aplikuar dhe për një objekt të cilin ai e posedon, po që nga verifikimet tona ka rezultuar që objekti është para në Thenjishit, duke qenë se qytetari pretendonte që ka emrin në listën 001, në të vërtet lista 001 për fshatin Porodin nuk është e vlefshme, për faktin sepse nuk është konfirmuar nga komuna në atë kohë. Në momentin që institucioni do marrë vendimarrjen, pse nuk është marrë prej 2 vitesh? Puna e institucionit bazohet në bazë të vllojsheve kadastrale, që do të thotë, ne kemi një plan veprim dhe një urdhër pune ku kemi të përcaktuar zonat prioritare ku do të punojmë. Në momentin që është hapur fshati Porodin për të punuar me urdhër të drejtorit, automatikisht qytetarit janë bërë matjet fizike, evidentimi faktik në terren. Në vitin 2024 dosja është duke u përpunuar nga sektori përgjegjës. Sa njësër objekte është pikërisht në fshatin Porodin që po trajtohen, sepse vendimet dalin njëkohësisht për të gjithë njësinë strukturore që në themi. Po trajtohet me prioritet, besoj se duhet të merret parasysh brenda dhjetorit, madamendja se duhet të njoftohet të paktën për vazhdimin e procedurave qytetarit. Pra jemi në mars të 2026. Nuk na rezulton fshati Porodin, se nuk është konfirmuar nga komuna atëherë. Lere mërë të shiti. O po thëmë se është gjikundi Porodina, mërë. Po më thashtë e talë është ti? Jo, mërë vla, orë ti. Kur e kanë sjellë Porodinën? Vetëm bas disa vitësh mund të artikulohet fjalla Porodin. Skama. Iko. Që nga 2024 e në duke punu akoma, ku është mërë, është kjo puzzle, i ke pasu që... Porodina që nga e ardhur, e pasan sjellë. Se ku është kjo... 2024, 2026, 2 vjetë për një fshat si Porodina. Ase vogël, ase madhe, tjetë si doj fshati. Imagjino po tjetë, për shumë po dun të azhërnojnë Tiranën këto, Durrësin, Shkodrën. Tiranën e madhe, se Tirana dikur dhe azhërnojnë, po kanë bërë të madhe në ta. Të madhe. Ikim. E dham materialin e kësaj, e dham, bese, po u këtyre. Falimderit. Falimderit, Kemi. Sa i vëmëndzim që jemër djallë. Ka filluat dhe lentet me kontakte dhe shef mirë. Ajde, Ledo. Ajde, Deso. Shpeto, flutura. Si ju ka bo Joni Peqi, e? Po pritë se ku e keni. Sa bukur dhe ju veshi. Po jo Joni, Europa qepsja tjetër. Trite. Flonza. Flonza. 067 220 88 88. Denonconi me video të çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.